A është mirë të jetosh në fshatin Simnicë? Jo shumë mirë, po më mirë më t'ritë hikën. T'ritë kanë shku. Kina met një pjesë këtu. Po. Këtu jo vetëm si mëjta, po vide vaj në nivel Maqedonisë. Po, gjithkund është gjithkund ashtu. S'ka. S'ka rini, ka një. S'ka rini, ka met pjesë këtu. Po, për një të ardhme më të mirë. E ne, s'ke e ku. E ti sa fëmijë ke? Unë di gjeme Pesë vajza ku. Pesë vajza ke? Po. Oh, me jetë të jenë. Po, mirë. Sa mirë. Po, mirë. E tani jetojnë këtu në fshat apo krejt janë? Gjithë i ke në fshat. Ama i kom martu, me vajzat i kom martu. Po, ama nuk janë shpërngul, do me thënë, nga fshati. Në, në Gostivar, ata. Ha. Nuk janë përshkut. Nuk janë përshkut. E tani, çfarë bën krejt ditën këtu në fshat? Po në, gjithë ditën e që që këne, s'ke ku shkush. Ky vendi a ka ndonjë emër atë kështu rule? Se është ullë, se Sepse sa po hyra në fshat, po, e vrejta në këtë vendi. Është ullë. Po, krejt kohën e kalon këtu. Jo, e kaloj këtu, ama që se shpesh shkoj në qytet se shkoj dializë, atje. Po. Në që ma shpesh shkoj atje. E në dializë, në bëma, e në dializë, në bëma, e shkoj jetë, e shkoj. Tregom çfarë ka diçka interesante fshati. Këto ka pas përpara interesant, në me tash, shku një sens ka këtu veç. Më përpara çfarë ishte? Po kishte popull, kishte njerëz atje, kishte ah. sa. Dasma si u bonte? Tash atë boshe në veshi, me kazonë, kjo shkim me, me, me restoran. A ka mo me kazonë? Ja, më s'ka. S'ka. E, ka betese e po. A. Ka betese e po. Nusën ti me çfarë e more? Ata se marrë me, ah. me kerr, kishte, kishte një... Kishte kerr? Kishte dy vjetë kishin kerr, këto në fshat. Po. Kisha ka qenë 450 shpaj, tash që ka një 30 shpaj, se dhe ka. Kisha ka qenë azgan fshat. Azgan? Azgan fshat, me emën ka qenë ki, me din e radini, ka qenë me emën. Ka qenë shumë luftëtarë, të azgan e luftëtarë. Po. Ma thonë të morë, që ki në zemën, që më hasën. Që më hasën. A në kojë kështë i varë, se të këta është i mëjtës. Po. Su ka linë, Që je më tash se di. Nuk ka ashtu burra mo. Nuk ka. E, a ka shumë pleq fshati? Edhe këto këtë fshati, këtë që ka 85 dy pjesë ka.